Në Sllovaki janë hapur qendrat ku 4.4 milion qytetarë do të hedhin votën për të zgjedhur përbërjen e re të Këshillit Kombëtar, siç njihet ndryshe Parlamenti Sllovak. Në listë janë 23 parti dhe koalicione. Partia SMERSD e Kryeministrit Socialdemokrat Robert Fico është në krye, por sondazhet sugjerojnë se ai do të humbas majorancën. Sipas sondazheve, Fico do të humbas shumicën komode prej 83 nga 150 ulse që ka Parlamenti një dhomësh I vendit dhe do të detyrohet të formojë një koalicion qeveritar. Qendrat e votimit do të mbyllen në orën 22 të së shtunës dhe me një herë më pas në media do të publikohen exit pollet.